Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka ngrirë planin e Barack Obamas për pranimin e transvestitëve në ushtri. Ministri Amerikan i Mbrojtjes, James Mattis, ka shtyrë për një periudhë 6 mujore planin e Obamas. Politika e re e cila do t'i mundësoj trupave të ndryshojnë gjinin gjatë shërbimit dhe vendosin e standarteve për kujdesin mjekësor, parashikoj që të hy në fuqim më 1 janar të 2018-ës. Megjithatë, kjo nuk vendos nëse do të ketë një shtyrje tjetër. Zyrtarët e Pentagonit thonë se shërbimet e ndryshme nuk kanë asnjë marrëveshje se kur do t'i pranojnë rekrutët. Aktivistët e të drejtave të njerëzit kanë thënë se janë të zhgënjur me vonesën e Trumpit. Sekretari i Mbrojtjes James Mattis bëri të ditur në një shkresë se i duhet më shumë kohë për të marrë një vendim të tillë dhe se për këtë nevojiten konsulta konstruktive me zyrtarë të lartë të mbrojtjes. Sipas planit të braktisur të hartuar nga ish sekretari i Mbrojtjes Ash Carter gjatë presidencës së Obamas, ka thënë se individët transgjinor mund të regjistroheshin nëse qëndronin për 18 muaj në gjinim përkatëse.